Mirëmëngjesi, ju përshëndesim nga kuzhina jonë, është një ditë me shi, sigurisht ne me Albanën, si gjithmonë, jemi këtu për të përgatitur receta dhe për të nisur ditën me një kafe apo me një çaj të ngrohtë. Mirëmëngjes Albana, si të kanë ty? Mirë, faleminderit. Një çaj të ngrohtë na ngroh shpirtin në këtë ditë, po ta zgjedh. Ndërkohë Albana bën prezantimin e recetës së saj. Çfarë ke menduar sot për zonjat tona, meqense janë duke na ndjekur dhe gatuajmë bashkë ne, pse jo? Patjetër. Si mëngjesi është pak i lagosht, mendova që të bëjmë një piadin me proshut, djath tosti, me gjërat që ne disponojmë në shtëpi, dhe ato që janë pak më meraklie, dhe që kanë, duan të japin talentin e tyre të bashkëshortit, vendosim edhe në një avokado, në një gjalp kikiriku, këto janë të veçanta. Bukur fart. Ne kemi këto petët, tortillat, petët, tortillat, po, të cilat që janë të gatshme, dhe që nuk duan shumë filozofi për... Absolutisht fare. Thjesht këto duan... Është si pas mundësive. Duan një krem për shumë mundësi, për... Po. Dikush mund t'i vendosi salskosi, dikush tjetër majonez. Ne për shumë unë zgjodha humus qiqre. Gjithmonë mësoj gjëndjes që ne du t'jemi të hamë shëndetshëm. Hamë shëndetshëm. E luem me humus qiqre dhe me limon. Ka një shije shumë të mirë faktikisht kë krem. Janë gjithmonë vetit kuruse që të stinës, limoni ka vetit e veta, po. Humusi që ishra po asërish këshu. Ndërsa mua personalisht ka filluar më pëlqen kjo kafja, mokate, edhe duke përgatitur një filxhan të tillë, gjatë ditës marr atë energjinë e duhur. Ndërsa Albana më kërkoi çajin, çajin me ginger. I një çaj dashëse dhe një kafe dashëse. Se nisem me kafe në mëngjes erët dhe po e vazhdon me... Atëherë vendosim. Tani, që vendos aty një omlet, një vez? Një omlet, po. Po, pra, një omlet, shtresa e parë me humus. Biles pa kryp fare, nga që produkte që ne do vendosim tani janë pak më... Kanë më tepër kryp. Ju mund t'i vendos një, unë për vendos dy. Dy feta djathi, ato hapim pak hapsirën që të... Po. Kapim nga kamerat. Vendosim sërisht. Dë. Panceta ose proshut. Shparë ju mund keni zabon, shparë mund keni ju në shpi. Tu vendosim... Lakër. Lakër. Mund t'i vendosni domate, mund t'i vendosni kastravec, mund t'i vendosni ullin. Shparë ju keni në shpi. Pra, e shojmë edhe njerë të tortila. E luem fillimish me humus qiqre. Vendosim një vez në formë omlete. Me vez, më pas vendosim proshutën e djathit, vendosim zabon, qfaloj salami mund kemi ne brënda në shpi, avokado, mund të vendosim rikota që gjiza, për shumë për ne familjarës është gjiza që quat, gjiz pa kryp. Gjullë e salate që mund kemi, të kuqe, radikjo, të bardh, qfar do që mund tjeta jo? Ta një si jo të mbledhim këtë. Tu në rrethore në tortillës, bëjmë një vis, një hapje, bëjmë një hapje, gjysëm hapje. Gjë që? Gjysëm hapje, oke, dhe bëjmë këtë rotullimin në këtë formë. Dhe kjo është një vakë shumë i plotë. Është plotë. Tjo të konsideruar për mëngjes apo për drekë, se të gjithë elementet i kanë fakte për një vakë kryesor. Për mëngjes. Mëngjesi është vakti kryesor dhe më i rëndësishëm, se përte ti mëngjes fillon, shko në punë. Po. Gjitha në gjithë të tua të duhet për të njësur ditën. Një ditë të re. Pra një servirje e tilë. Ja vendosim në një pjatë dhe ne arim të servirim recetën në këtë formë. Ka nevoj që të ngrohet, apo të futet në fur, apo... Këto, po të duam, këto mund të bëhen me salcë domate, mund të bëhen me lëllë salcash, edhe po duam i kalojmë në fur, po të disa nuk e... Që në mëgjes, për shumë mëllëti nuk mund përdorësh furën, e kuptoj, se është diska që ndrohtë shumë shpet. Dhe pse mikrovala sërish nuk këshëllohë që të përdoret,
Po, mbarët nga kushtet rrethanore që ne kemi. Po. Po, ti është një zyrë mikrovalën do përdorësh. Pra, kemi marrë aty dhe proteinën nga veza, kemi marrë të gjitha vlerat ushqimore që ka avokado dhe që janë të pazëndësueshme dhe sigurisht të gjitha vlerat e përbërësve të tjerë. Mëngjesi është vakti më kryesor në... Po. Në gjithë ditën, po, nuk duhet shmangur, është ajo shpreha që... Mëngjesin mbaje për vete, drekën ndaje me shokët, darkën falo atjerve. Ashtu është, dhe ne po ju falim pak minuta publicitet, rikthehemi shpejt. Sa bëm një foto me Albanën, në pritje të një recetë të re, cila është me një produkt të kësestine, që është lakra. Do të gatuaj me qepujka dhe me proshut. Kemi nisur nga puna, po thuaj se jemi drejt përfundimit, po të atregojmë hapasapi se qëfar ka ndodhur në tenxhere. Qa ke hedhur aty brënda, Albana? Atere, kam hedhur disa qepujka, me që është edhe për tip, gjaj më bukur pjata, lakër të bardhë. Kemi vendosur, kam vendosur disa limon të vigjëll, ato janë për aromë, sa të vendosin lëku limoni, më mire vendosat të... Po? Një domate, ku kam vendosur karajfila brënda, dafin, pudrë, piper, kanel, karajfil. Këto janë përbërësit, e një gjele, e një drekje? Do më dhenë ndërthurje, apo dhe sepse përharova dhe pak, edhe ca fasullet vogla të kuqe. Fasullet të vogla të kuqe, interesant të kombinimi. Po, jam për dekor. Interesant kombinimi. Me sa shof, kjo të ndjetë e nxerës është për të mosu përzirë që të mosu mundi formën, asë që pujka, domatja të qëndroj kokër, do të tjenë produktet tjenë në formën e tyre të këndshme. Do jetë një gjellë me lëngë, apo e thafë në besi? Me shumë pak lëngë, me shumë pak lëngë. E kuptoj. Atërë po presim. Është gati. Do të apërësërisi merë pasere me qëfar u gatua, si u përgatit, do i vendoset të gjitha në të njëjtë në kohë, apo fillim e shumë kamar njësëm... Unë kam vendosur që e pujka të fillim fare, që të marrë një gjysëm gjyre. Kam vendosur lakrën, pa tjetër. Unë këshulloj pak vaj dhe pak gjalp. Pak të kombinimit të dujave. Kombinimit dhe shkrirja i gjalpit në vaj në gjamë më ideale. E kuptoj. Lakrën e ka urdisim dhe i hedhim lëngë buljoni. Për derësa unë kam përdorën një patate të ëmbër që do të përdorën më vonë, lëngu në saj unë e lashe e hodha tek lakra. Kam vendosur pak safran, sepse nuk doja t'i vendosja salcë domateje. Pra ngjyra e verë që do t'jetë është nga safrani. Sepse do t'i vendosja domate në kokur që ajo t'i japi aromën me ndërthurin e karajfilit brënda. Dhe në pas shtove të tjera. Dafina, sërish që ka prap veti kuruse që në përdorën një qaj dafine shumë në këtë stin, sepse është për zhblokimin e unëve, për rrugët e frymarjes, për të gjitha... Ka dhe aromë të mirë. Mos të marë, unë të një rolin e doktorit, të majtë këzhinën. Po, janë shumë të lidhura me njëra tjetër. Ushimi dhe mjekësia. Tani është gati e u të servirur, e servirim të këtjata, e sjellim këtu të tortila e mbushur, ndërkohë, bëjmë përmbledhje të përbërësve tonë. Përbërësve që gatuam sot. Qëfar kemi përgatitur? E kemi njësur me këtë tortilën e mbushur, që po ne bënë me sy në fakt për ta provuar dhe për ta konsumuar. Janë këtë tortilat që janë shumë të shpejtat, thjeshta për të përgatitur, janë të gatshme, si që shikni. Kemi mbushur një të tillë me humus, qiqrash, humus qiqrash, është kjo paketimi, nëse mund të daloni, mund të përdoni në gjithë gatim në fakt humusin, apo jo Albana? Pa tjetër, pa tjetër, është... është një trajt e tillë, kremoze, po shumë e shëndetshme. Ne e përdorëm, lyem tortilën me të dhe më pas e mbushëm me përbërës të tjerë, duke shtuar avokado, duke shtuar një omlet, djath, lakër dhe pak pancet. Gjezinger nga pancetat cilat janë më të mirat në trek dhe që Kozmon të fut ka arritur që t'i ketë dhe t'i sjellë në tregun tonë për konsumatorët, pra le të bëhemi të zgjuar në përzgjedhjen e përbërësve dhe produkteve që konsumojmë në përditshmërinë tonë. Pjatë shumë e bukur me ngjyrat, duket e kuruar në të shohim tek shija tani se këto grupimi ose kombinimi i elementeve është tjetër gjë. Ja, kjo është pjata. Në shije të siguroj që është e mirë. Pamja më vjen pak keq, sepse lëngu ka dalë pak më tepër. Me gjitha të, për përdoruesit e bukës, mund të marrin bukën, mund të thekin, të bëjnë krudo dhe të përdorin në lëngun e lakrës. Oke. Mirë, le të përmbledh tani përbërësit e gjellës tonë me lakrë.
lakër me qepujka dhe me proshut është receta jon e dytë e servirur. Kemi dhe një tjetër recetë, kështu që besoj se duhet të fillojmë nga puna. Është me patatën e ëmbël, si mund ta kombinojmë atë, ja japim fëmijëve në supë, ja integrojmë kudo, por më parë le të lexoj përbërësit e lakrës me qepujka dhe proshut. Një lakër e bardh, 200 gram qepujka, një dorë fasule apo thjerrza, shumë kollaj. I kemi aty dhe i përdorim, një ose dy karota, një pako proshut e tymosur, 4 gjethe dafin, një kokër domate, 3 lugjele vajulliri, lëng limoni, karajfil, turmerik, krip, piper të zi. Pa. E gjitha në një tenxhere, kalojmë. Unë do thosha, guxoni në ndryshimin e shijes. Nëse herën e parë nuk del ashtu si duhet, e dyta do dalit. Njeriu do të gjej shijen. Po. Dhe ne sollëm një shije tjetër për lakrën për shkakun. Jemi mësuar mish me lakrë, po ta sillim një mënyrë ndryshe, pak moderne. Pikërisht. Një tjetër recetë, po e ndërthurjes tradicionale dhe moderne, apo vetëm moderne është kjo tjetra me patate. E thjapi pas paksa për fëmijët e vegjël, nga që duhet të edukojmë fëmijët, edukojmë në thojza që të kenë ta duan patatën e ëmbël. Patatja e ëmbël është prapë me shumë vlera ushqimore për fëmijët e vegjël, për bukuroshin që kemi aty. Ne pas publicitetit do të takohemi për ta përgatitur këtë recetë, por do t'ju tregojmë se çfarë mund ta ëmbëlsonte ditën e të dashuruarve. Çfarë mund ta ëmbëlsonte këtë ditë? Çfarë dhurate mund t'i bënim ne të dashurve tanë, të afërmve tanë, njerëzve që i kemi në zemër? Çfarë mund t'i japim atyre një alternativë që t'i gëzonte, t'i ëmbëlsonte, t'i afronte pranesh? Dhe kush mund të jetë kjo, le t'i japim një përshkrim. Mersi dhe paçi. Që të pëlqejnë këto çokoladat? Çokolata. Meqenëse të kam mikesh, do të qiras me paçi, apo me mersi këtë zi. Gjëja më e mirë, dhe në memorie dhe në dashuri. Çokolata është ka ardhur nga fiset azteke në fillim fare. Që këshu, kur e sollën aztekët fillim, ne mos ta provojmë. Në ato librin tënë me poezi e ke përfshirë, se çdo të thotë, të jesh i dashuruar e të provosh. Të jesh i dashuruar, e përmënda diku tani, është gjëja më e bukur. Ti bëhesh më i mirë. Gjen paqe me veten dhe me të tjerët, ke një komunikim shumë të këndshëm. Ti dhe atëre kur zjen, edhe atëre kur ti ke xhelozi, ajo xhelozia është e bukur. Ajo xhelozia është pak gjithmonë. Shpirti artistik dhe poetik i Albanës, e cila sapo ka botuar librin e saj, dhe do të kemi mundësi shumë shpejt të flasim edhe për poezinë, sepse përveç se artit në kuzhinë, kemi edhe këtë artin tjetër që sigurisht secili mund të gjejë veten me zvargjeve shumë të bukura, delikate, ledhatuese, fiks për këtë fundjavë, siç është edhe kjo ditë e shënuar. Pas publicitetit rikthehemi. Rikthehemi në kuzhinë me Albanën me një tjetër recetë, siç e premtuam, me patatën e ëmbël, të cilën do ta sjellim sot në një version ndryshe nga ai që jemi mësuar ta përgatisim në një formë supe apo diçka tjetër, ndërkohë ne e sjellim në cilën trajt, në formën e ëmbël apo? Ne e sjellim në formë të ëmbël. Po. Kemi marr patatën, e kemi zier. Po duam ne mund t'i japim edhe një pjekje nëse fëmijët e kanë pak problema të lagështirën e patates. Gjë që rekomandohet pa pjekje për fëmijët. Po, dhe tani çfarë po i vendos? Jo, gjalp? Vendosim gjalp kikiriku. Kikiriku, po. Atëherë. Është pak e vështirë në hapjen e... Shë që janë të mdhaja, kështu si patate. Janë të mdhaja, u heshim lëkurën, bas zjerjes, po? Sepse për para zjerjes, lëkura kryon atë mban trajtën e këndshme të gjës. Po, ndimoj të alërë. Atëherë. Më këti, sërish avokado. Albana është fan se avokados dhe pëlqen shumë dhe është shumë e shëndetshme. Nëse unë do gatuaj në ditë për shembull vaktin, atëherë unë këto produkte që mua më mbesin, për të nesër ato fillojnë edhe oksidohen. Atëherë është e mundur që ne ti përdorim në receta të ndryshme. Kjo është edhe modestia ime që kam vendosur doreza, ajo imja e gjithëve më tashmë. Po. Sepse Luga nuk mund të t'i vendosi ty bukur dhe aqë këndshëm këto fruta, që të gjaj këndshëm dhe gjëja. Atëherë vendosim frutat e pyllit. Pa tjetër. Vendosim avokado. Frutat të pyllit, cilat janë në... Keni... Ku e vendosim atë pakon tjetër me frutat e pyllit në? A, e vendosim në frigorifer. Frigorifer, po të tregojmë pak se cilat janë frutat që ju duhen, e vendose me kujdesin më të madh që të mos shkrinë, por që interesi është për ti përzgjedhur. Janë këto frutat e thata o një përzgjerje e tyre
Ortex, që mund t'i orientoj më së miri për të përgatitur këto receta dhe jo vetëm, mund t'jen të përfshira dhe t'integruara në smoothie, duke përdorur fara kia, fara liri dhe kos, dhe banane apo një kombinim çfarë do. Mund të përgatisim një ëmbëlsirë, një kek e gjithçka tjetër. Ja. Këto dhe në sallatë përdoren, dhe në sallatët me lakra të ndryshme është shumë e mirë. Gjendja e tyre është shumë e mirë. Vendosen me mollë të prera, me fruta, me luleshtrydhe. Çfarë ne mund të... A thamë që është fundjava dita e Shën Valentinit. Do fantazojmë pak të ne. Jepni dashuri dhe jepni ëmbëlsi. Pa. Nuk bën keq. Edhe mjeku vetë e thotë të gjë. Ashtu është. Ne jemi mjekë të vetë vetës. Ashtë shëndetshme të japësh dhe të marrësh dashuri. Mund të marim atë pjatën e zezë për fyër në gjyrat. Mund të vendosim ara si për. I vendosim fara kia. I vendosim mjalt. Mjalti nuk e vendosa sot nga që e përdora shumë dje. Që mos tonë që Albana... I bën... E ka ma... Përrin mjaltit. Ka zëmë vëndin arushës. E vendosim këtu. Dhe, përvecë e kështu të bukura, dhëtë jenë shumë të shishme, se të shëndetshme absolutisht janë. Këto shkojnë shumë edhe me banane. Shumë shkojnë. Atere, për... Më të e lëvis pak tani që ta... Jo të gjithë në shpi kanë gjalpin e kikirikut. E përdori me Nutella, e përdori me çoko krem, me Nutellën e bardhë, me të përzierën, me çokolatën. Me çoko kremin që ti përmonde mund të përgatisim vetë, duke i pjekur ato lajthit, duke shtuar pak kakao dhe mjalt aty dhe jaku vëdhe i çoko kremi shumë detëshëm. Me çfarë produktesh ne kemi në shpi. Pa. Atere, bëjmë një përmbledhje se çfarë përgatitëm sot me Albanën. Receta shumë të shpeta, që nuk në morën fare ko, dhe besoj që ju e keni shumë të nevojsh me këtë, po e largoj pak të të nxërën se po thajet këllëngu. Letë filloj me recetën e parë, si që për monda, kemi mbushur tortilla, cilat e në gati, pavaj palme, shumë të mira dhe shumë cilësore. Dhe vura re që peta ishte vërtet shumë e butë. E butë. Ajo ka rëndësi që ty ato ansoret mos të thahen. Po, kjo është rëndësishme, bani fiksoheni. Si petja, po e mbaj kështu që të keni një ide se qëfar mund të përgatisni me të. Ndërko, ne mbushëm këtë me humus qiqrash. Me limon, me shijen e limonit dhe gjithë shka shumë e shëndetshme. E lyen fillimisht tortillën me këtë humusin. Vendosëm omletën, më pas vendosim avokado, vendosëm... Lakrën. Qëfar dolloj salate që ne mund kemi në shpi, icebergu nuk e ka gjithë kush. Mhm. Vetëm ne që do gatuajmë kurrë tona, pa tjetër. Vendosim djath tosti, proshut, mund vendosim salat, qëfar produktës ne kemi në shpi. Mund vendosim djathin e bardh, mund vendosim gjizën pa kryp, gjizën me kryp. Gjithçka. Gjithçka. Lakra, receta e dytë, lakër me qepujka dhe me proshut. Është një recet ndryshe, si e lidhë për gatimin e lakrës. Atere, lakra është perimja e stinës. Po. Lusi është dhe me lira tashmë në tregë. Na delë për të ty që gjithmonë ekonominë është pjeskushë në bankë, kërkon të bëj pazare sa më të zgjuara, smart shopping. Smart. Atere, përdorim lakrën, nëse nuk duan vendosim salcën, vendosim domaten, domates i vendosim pak karajfil për heqjen e aromës e lakrës që disa dhe nuk e durojnë dot, vendosim dafinën sërishë është për largimin e aromave, kush do vendos lëkur portokalli, unë vendosa këto portokajti vigjull që janë me shartim limoni. Po. Që pujkën sërish që është... Të gjitha në të njëtën kohë ka vardisën me lëngjët e veta, apo jo? Me lëngjët e veta, po. E rëndësishme është që kjo duhet të dali, thashtë dhe njërë pa lëngë. Por, edhe është lëngë është i durë, sepse e vendosin me... Lëngjët e gatime veja. Dhe gatimin e fundi me patate në ëmbël, letë bëjmë e përmbledhje nëse i kemi përbërësit e patate së ëmbël të lyrë me gjalp kikiriku dhe fruta pylli, një patate ëmbël, cilën mund të apishnjë apo mund të zini, e ndani në mes, e lyni me gjalp kikiriku, shtoni aty dy lukë gjelle fruta pylli, një avokado të prerë, fara kia, mjaltë, si të doni për të ëmbëlsuar. Êshtë duhet që avokado tjetë pak e butë, sepse ajo e forta kërion pak, nuk e ka të shije në duhur.
Unë të falenderoj, Albana. Edhe unë të falenderoj. Për recetat që i sollë me shumë dashuri. Një vajzë ka që të zhuar sa të. Do t'jemi dhe nesër, sërish bashkë të falenderoj shumë, por nesër me zi po presë që jo vetëm të gatuajmë, por edhe të recitojmë me poezit, me librin më të fundi si që përmonda, Reja. Mbi Re do t'jemi, do të recitojmë vargje shumë të këndshme të sjella nga Albana, sepse si që thash, ajo përveç se ka pasion gatimin, ka pasion edhe shkrimin poezin. Miru pafshim, shihemi në pjesën e tretë me Vila 24. Miru pafshim. A keni pyetur ndonjëherë se çfarë kemi të përbashkët? Natyrisht që po. Është vazhdimësia. Forca apo inteligjenca? Përshtatja me natyrën apo ekuilibri brendshëm? 70% e trupit ton përbëhet nga uji. Forca dhe inteligjenca fal kriprave minerale. Ekzistenca është uji. Por bëni kujdes, jo çdo uji i ka këto veti. Uji fab, natyrisht po.